Shtatëtor 1542, eksploratori portugez Juan Rodriguez Cabrillo zbulon ishullin e Santa Catalina në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtatëtor 1690, trupat britanike sulmojnë qytetin e Quebec në Kanada. Ky qytet ishte në sundimin e Luigi de Boande de Frontenac. Shtatëtor 1826, bëhet hapja e hekurudhës së parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Quincy, Massachusetts. Shtatëtor 1886, shteti spanjoll miratoi një vendim me anë të cilit vendos të heqë skllavërinë në shtetin e Kubës. Shtatëtor 1913, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Henry Ford prezantoi linjën e montimit të makinave Ford në fabrikën e tij. Shtatëtor 1924, sikur më parë, një revolt shpërtheu në kampin e përqendrimit të hebrejve në Auschwitz. Shtatëtor 1928, në një salon makinash në Paris u paraqit zyrtarisht modeli Citroën 2CV, e cila do të mbetej në prodhim deri në 27 korrik të vitit 1990. Shtatëtor 1949, u bë formimi Republikës Demokratike Gjermane, ose si një ndryshe Republika e Gjermanisë Lindore. Shtatëtor 1959, sonda hapsinore ruse Luna 3 fotografoi për herë të parë anën e fshehur të Hënës. Shtatëtor 2002, u bë publik zbulimi i QR gjatë një takimi të American Astronomical Society. Shtatëtor 2008, për herë të parë u identifikua meteoroidi 8A9D69, i cili arriti të godiste Tokën, për masat e tij ishin rreth 4 metra dhe ai u shpërbën atmosferën mbi shtetin e Sudanit. Shtatëtor 2011, u nda nga jeta në qytetin e Tiranës Ramiz Alia, i zhullheqës komunist dhe presidenti i parë pluralist i Shqipërisë. Shtatëtor 1952, ka lindur në qytetin e San Petersburgut udhëheqësi rus Vladimir Putin, ai ka mbajtur postin e presidentit dhe kryeministrit të Rusisë.